Zonja Duma, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Protestat nuk po ndalen në zonja Duma, sot është dita e 6 e tyre. Protestuesit kërkojnë largimin e Ardi Veliu, drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit dhe ndalimin e dhunës policore. Ju si do ta cilësoni, si do ta komentoni situatën e krijuar që zë shkak nga vrasja e të riut Klodia Rasha? Bruna, jemi në një moment i cili kërkon qartësi të plotë, që do të thotë. Sot protestojnë qytetarët ndaj dhunës së policisë dhe policia bën dhunë ndaj protestuesve. Kuptoni dy anët e kësaj peshore. Protestohet kundër dhunës, sepse kemi pasur vrasje nga forcat e policisë, duke pasur kujdesin e plot të ndajmë profesionistët nga jo profesionistët, por përgjegjësia është sot tek policia. Pra kemi pasur vrasje, cila është një pikë kulmore, humbje jete, ngjarje të pangjashme, do me thënë, janë numërohen me gishtat e dorës në gjithë botën, ngjarje tilla, dhe protestohet kundër dhunës së policisë, dhe policia në protest dhunon sërish. Nëse ka një gjë që ne du të ishim të gjithë në një mendje, si shoqëri, si qeveri, si kushdo tjetër, është që në këtë moment vetëm dhuna policore nuk pranohet në asnjë mënyrë. Mënyra se si duhet menaxhohet protesta që është plotësisht legjitime, se ju them sërish, kemi të bëjmë një kulmim. Vrasja e Klodian Rashës është kulmim, sepse ne kemi qenë përgjatë gjithë këtyre viteve dhe më së shumti dukshëm, se ne nuk e dim çka ndodhur pa dukshëm, ose së paku unë mund të kem dëshmi, po pa dukshëm publiku dipak, dukshëm ne kemi parë sjelljen agresive, pa respekt me dignitetin e qytetarve nga policia. Askush nuk e haron 15 vjeçarin e dhunuar me biçikletë në rrugë në kohën e pandemisë. Askush, ato pamje. Askush nuk ka për t'i haruar pamjet e shkopinve të gomës që mbytej me sprucon dhe gazin lotësjellës mbi plag ai djali në protestat e këtyre ditëve. Askush s'ka për të haruar gjakun dhe sprucon e gazit lotësjellës mbi qafën e gjakosur. Kush aty ne e pam ishin dy djem, të cilët njëri prej cilëve ai me xhup të kuq i thotë ndalosës po bëjmë asgjë, dhe tjetri kapet dhe tërhiqet zvarr dhe goditet disa herë. Ku ishte dhuna? Përveç se ka qenë një vetëmbrojtje, një kundërreagim. Lexoni cilën do simbolik të asaj proteste dhe ju nuk do të gjeni një arsye për të cilën dhuna policore justifikon këtë nivel ndaj protestës. Në asnjë moment nuk justifikohet. Po, ndalemi pak tek kërkesat, pasi nëse nisemi nga ngjarja, nga vrasja Klodian Rashës, tashmë polici është para drejtësisë, është i arrestuar. Ka një ministër të brendshëm të dorëhequr, ndërkaq kërkohet largimi i Ardi Veliut. Pra, le të themi, qeveria ka reflektuar, ministri nuk është më. Përse vazhdohet të kërkohet drejtësi për Klodian Rashën, kur polici tashmë është për para drejtësi? Si u duket kjo kërkese protestueze? Një nga pankartat që i qasët shumë Shqipërisë në këto momente, është policia kudo, drejtësia askund. Do me thënë, për t'ju marrë si shembull, se ne jemi mësuar që për t'ju justifikuar apo argumentuar ngjarjet tona, duhet patjetër t'i referohemi botës, edhe sepse s'kemi shpikur rrotën, por edhe sepse kjo e bën më legjitime ndonjëherë, po për mua po e përdor si didaktizëm. Kur vijonin protestat në Amerikë ndaj individit i cili u shkel me këmbë dhe u vra nga polici, polici në burg ishte. Pati ndonjësh që pati pretendimin që me qënë se polici ishte në burg, duhet ndalonin protestat? Pra ju thoni që me njëherë pasi... Ka dhe një ministër të dorëhequr. Po, ministri u dorëhoq. Pra mirë. Shikoni, kjo nuk është një ngjarje thjeshtësisht e një dorëheqje. Dhe nuk është vetëm çështja e Klodian Rashës, po të shikoni aty. Këtu kemi të bëjmë në rastin e fatkeq të humbjes jetës së këtij djali, kemi të bëjmë jo vetëm me gabimin fatal me për jetën të një polici ndaj një qytetari, këtu kemi të bëjmë me tendencën institucionale për të fshehur ngjarjen, Bruna. E keni ndjekur, pa diskutime edhe juve, dy ditët e para, të gjithë kaosin që u krijua për të fshehur ngjarjen, për të pikturuar të ndjerin Klodian Rasha si një individ me shumë cene dhe që kishte armë dhe që ju drejtua
dhe doli fatkeqësisht fatale që ishte goditur pas shpine. Se si hetimet pra, të vijojnë, nuk kurse janë mbyllur. Hetimet të vijojnë ende. Edhe njerë ju them, sjellja, përveç, e para njerë, pa dyshim që unë do të jem gjithmonë në mbështetje të reformës në drejtësi dhe faktit që ajo është ende dhe mbetet ende për të provuar. Po nëse do të flisim gjithmonë me terminologjin hetime do të vijojmë dhe të ndalonim, ne nuk do ishim shoqëri. Shoqëria ka një lëvizje më të shpejtë se sa burokracia, hetimi, investigimi. Shoqëria bëhet dhe mbrojë vetvetes, sepse nuk mund presësh gjithmonë institucionet e drejtësisë që të veprojnë për të mbrojtur, sepse ne nuk jetojmë në një vend që kemi trashëguar demokraci dhe drejtësi qindra vjeçare. Ne në përpjekje sipër për të ndërtuar këto institucione jemi, ndaj është krejtësisht e normalshme që protestën ta konsiderojmë një institucion që mbron drejtat e qytetarëve kur institucionet e tjera janë debule, fragile, të pabëra, e mos themi në një vend në cilin mungojnë fare, sepse këtu mungon gjykata kushtetuese. Po. Këtu mungojnë institucionet e drejtësisë. E pra, nëse ne flasim me gjuhën e ngurtë të burokracisë, që nuk flitet dot askund në botë, nuk bëjmë dot një diskutim i cili është gjithëpërfshirës. Sot nuk jam unë që po e them këtë, as juve. Sot vazhdon revolta e qytetarëve, të cilët ju thash edhe një herë, unë e lexoj si pikë ulmore që e kanë ngjarën e rëndë të ikjes së jetës së një djali në raport me një dorëheqje. Ju do të thoni çfarë mund të ndodhë më shumë? Shumë më shumë duhet të ndodhë. E dini çfarë? Një gjë tjetër që duhet të ndodhë është sjellja me përulësi e qeverisë. E të gjithëve me radhë, me përulësi që nuk po ndodh asnjë moment. Ka ndodhur një tragjedi. Shikoni thirrjet ose ato që thon të rinj. Nëse të vret policia, kë thrasim për të na mbrojtur? E pra në këtë absurd jemi. Po, zonja Duma, kjo është një protestë pra e lindur nga rrjetet sociale, megjithatë nuk kanë munguar dhe akuzat nga ana e kryeministrit Edi Rama, por gjithashtu edhe deputetë të mazhorancës, të cilët në të gjitha intervistat paktën që un kam dëgjuar deri më tani akuzojnë se kjo është një protestë edhe politike. Madje kryeministri që në ditët e para e ka akuzuar opozitën jashtë parlamentare si nxitëse të dhunës dhe si orkestruese të kësaj proteste. Ju si do t'i përgjigjeshit? Nuk kam asnjë qëndrim mbi fatkeqësinë e madhe të këtij vendi ku syt dhe veshët e mendjes së qeverisë nuk shikojnë më realitetin. Qytetarët e tregojnë qartazi se në cilat situata janë. Ju mendoni që ajo protest nis nga kjo pikë kulmore e një rinie e cila është e dhunuar në tërsi. Mos mendoni që është vetëm një çështje dhe po unë i shikoj me shumë vëmendje protestuesit dhe ato pak fjali që ato thonë për mediat dhe kolegët tuaj dhe ju. Janë shumë genuin, janë shumë të vërtetë në atë që thonë. Do me thonë, janë të rinj të cilët fatkesisht dhe quditrisht, sepse kjo është një shmëndurin fakt, se asë një qeverisje nuk mere do të me të rinj të vetë, janë shtresa e cila ka qënë më shumë pre e dhunës policore, edhe dukshëm në përmedia. Por është gjuar dhe, Rama Ik, që ka qenë një nga thirrjet që më së shumti është broritur edhe në protestat e opozitës. Po juve mendoni që Rama Ik është çështje partijake, apo është çështje thjeshtisht e një partije politike? Jo, po. Juve mendoni që është dëgjuar dhe në protestat e opozitës, është zhvilluara 2 vite më parë. Ai është një tok fjalësh që i thot diçka dhe shumë çka çdo qytetari që do të iki një qeverisje e cila e ka dhunuar dhe i ka heqë mundësit, ka që që thjesht fare, ik. Pra, edhe kur është përdorur nga partia demokratike apo nga mbështetësit e partisë demokratike, ajo ka dalë nga qytetarët, si thirrje. Edhe nuk është asë shpikje, asë shejona, në kuptimin autorsis, është e qytetarëve, është e popullit dhe kështu ka ndodhur gjithmonë. Nuk është për herë të parë ama ik, ka qenë një nano ik, apo jo. Po. Pra, kjo thirrje është një thirrje që vjen thjesht fare, një tokë fjalë është me ik pra, sepse është krejtësisht natyrshme të kërkosh që t'iki qeverisja e cila nuk profeson të dhunon, është gjëja më e thjeshtë në botë. Ndaj, tokë fjalë që të tillë, të cilët përdoren në protestat tonat, partisë, të qytetarëve etj., edhe nëse janë përdorur aty, unë nuk i shikoj si pjesë e partitizmit të kësaj proteste. I shikoj dhe sot të gjithë ata që janë aty, i shikoj madje me çudin e individëve, sepse bruna ti e merr me mend, un kam qenë pjesëmarrëse në shumë protesta. Po. Një nga gjërat që kam bër kur mblidheshin qytetarët për të protestuar,
për para se të niste një protest, unë ecja gjatë bulevardit mjaftushëm. Dhe pa dyshim që tani shikoj për të parë nëse shikojmë apo shikojmë individ të cilët i njohim nëpërmjet protestave. Dhe unë shoh të rinj pafundëm aty që janë të rinj plotësisht në jetën qytetare dhe shoqërore të këtij vendi. Dhe ajo që shikoj është gjithashtu një shpresë e cila pa dyshim për disa quhet më agresive, për disa mund të ishte më e butë, por është genuine, është etyrja plotësisht. Dhe unë besoj që arsyeja pse bëhet më agresive është ndërveprime me policinë. Policia duhet profesionalisht ta qetësojë ngjarjen. Mbron. Po, si mund ta qetësojë zonja Duma? Çfarë mund bëjë policia kur protestohet edhe aq më tepër që jemi edhe në kushtet e pandemisë? Po mirë, unë nuk gjë fare. Unë flas si familjar, flas si njëri që e shikojmë sikur të ishim në rrugë. Këtë ngjarje. Pse përdoret gaz lëcjellës dhe ujë njëkohësisht? E keni parë juve që brenda 10 minutave që afrohen pranë bulevardit përdoret dhe ujë dhe gazi lëcjellës në të njëjtën kohë? Pse? Sepse njeriu pret që të përdoret një mjet i butë për mbrojtjen e policisë dhe pastaj kur situata përshkallëzon shumë keq ti përdor mjetet e dëmshme për shëndetin. E dim në çfarë do të thotë gazi lëcjellës për shëndetin e njerëzve gazetarëve që janë aty? Ndoshta pak e din, por unë që kam qenë protestë e di shumë mirë çfarë do të thotë helmimi nëpërmjet gazit lëcjellës. Dhe kur përdoret kjo në situata in extremis. Dakord? Në qoftë se policia trajnohet profesionalisht mjaftueshëm, vishet e gjitha, sepse këta kanë bërë edhe të merrin tjetër, që i kanë vendosur policët të pambrojtur në protesta. Ashtu siç është e drejta e protestuesit plotësisht protestoj. Po, ka qenë në protestën e parë tek kryeministria. Detyrimi i shtetit që policin ta vesh plotësisht sepse protestuesi është drejtën e vet për protestuar me mjete rrethanore. Kështu ndodh në gjithë botën, nuk ndodh në Shqipëri. Mos shqetësohemi shumë. Kështu ndodh në gjithë botën. Është gjëja më normale. Po të shikoni, protestat në Amerikë, në Paris, etj. Janë, protestat janë të taksa pagusit ndaj vendit se ku shpenzohet taksa e tij, te institucioni. Kjo është ngjarja. Pra, në këtë kuptim, është fare e normalshme që kjo shfryrje të pritet, sepse kjo është një ngjarje. Lexoja sot njërin prej akademikëve të Kosovës dhe isha në një mendje me të, shprehur ai sikur kisha të njëjtat mendime. Do me thënë, kjo është një ngjarje para thëmër, para lajmruar. Ishte gati e para lajmruar që policia po kalonte çdo fakt prepotencës dhe agresivitetit. Ishte e para lajmruar nga ne dhe shoqëria dhe mediat që po kaloi çdo fak i arrogancës, mosktimit përgjigjes i mungesë llogaridhënies. Gjithçka është para lajmruar. Problemi është që duhet bëj realitet ky kulmim. Humbja jetës së një djaloshi, së një të riu, ha? Pra, nëse ne kemi sot një përgjegjësi është para prirja. Qeveria ka një përgjegjësi për të paraprirë. A e di që e ke sjell situatën deri këtu dhe prodhove këtë ngjarje fatkeqe? Përgjegjësia është e jotja totalisht, po ti duhet paraprish dhe duhet dish si ti qesh. Dhe kthehemi aty, Jo pra jo, nuk përdoret gazi lëcjellës. Jo pra jo, nuk mund të tërheqësh për krah çdo njeri pa qenë i sigurt që ka kryer apo jo një dëm aty. Sepse kanë thirrur dhe kanë mbajtur me arrest në përqelitë e paraburgimit njerëz që s'kan qenë as në protest, as kanë bërë asnjë dëm dhe të rinj të cilët kërkojnë ndihmë nga media dhe thonë s'kan bërë asgjë pse. Kjo polici e cila për të cilën po protestohet kundër saj vazhdon dhunën brenda 3-4 ditëve. A dhe ju kërkoni dhe thoni që të mjafton një dorëheqje formale pastaj? Në qoftë se nuk ndryshoni gjithë sistemi i mënyrës profesionale se si i përgjigjesh qytetarit tënd, që të mbrosh institucionet, po të mbrosh dhe jetën e tij, të mbrosh institucionet, po të mbrosh dhe protestën e tij, se nuk je aty për të mbrojtur godinat, je për të mbrojtur godinat mendore të kësaj shoqërie. Po, e qartë zonja Duma. Është e rëndësishme, je aty për të rrat protestuesin. Ju falenderoj Bruna. Edhe unë ju falenderoj shumë. Kënaqësi t'ju kishim në këtë intervistë. Edhe për mua, shumë kënaqësi me ty.